Kalimi në autostradën Tiranë-Durrës do të bëhet me pagesë. Lajmi që ka qarkulluar me shpejtësi gjatë ditëve të fundit duke ngjallur jo pak diskutime, nuk është mohuar as nga ministra e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku. Ajo ka pranuar se ka një interes të shprehur nga një kompani indiane, por nuk do të ketë kufizim vetëm te kjo ofertë. Në shtator, qeveria pritet të hapë tenderin për të zgjedhur fituesin për zgjerimin e rrugës Tiranë-Durrës dhe pas përfundimit të saj dhe rikonstruksionit të rrugës Tiranë-Klepa, kalimi në autostradën me trafikun më të madh në vend do të kryhet kundrejt pagesës. Mbetet e paqartë nëse koncesionari do ndërthej rrugën me fondet e veta dhe investimin do ta nxjerrë nga tarifat që do të mbledh, apo do të marr pagesa edhe nga buxheti i shtetit. Ndërkohë, pas ndërtimit të rrugës dhe rehabilitimit të Tiranë-Klepa, ata që do të përdorin autostradën do të paguajnë me telepas në bazë të kilometrave. Më herët, në projekt buxhetin e vitit 2019, qeveria shqiptare kishte bërë të ditur se po planifikonte të jepte me koncesion këtë segment nacional, kundrejt vlerës 49 miliard lek ose rreth 385 milion euro. Tiranë-Durrës do të jetë rruga e dytë në vend që do të bëhet me pagesë pas asaj të Kuksit. Pagesat e të cilës filluan në muajin shtator të vitit të kaluar me 5 euro për një drejtim. Mungesa e informacionit edhe në këtë rast ka lënë vend për hamendësime, duke ngjallur jo pak zemërim të qytetarët në mënyrë të veçantë te përdoruesit e rregullt të këtij aksi rrugor.